kujdesshëm. Kanë herë do të thotë kur lush me kundërshtar të fortë që në favorit, nuk duhesh të rreshtohesh në atë zonën e ulët që quajmë ne trajnerët, por duhesh ndoshta nga herë të marrësh dozën e rrezikut dhe ta bësh një presion lart. Edhe pse mund të shënoj gola, por është dashur Shqipëria të mbrohet në mesfush në zonën e mesit dhe jo fare të mbrohet në zonën e ulët. Se kur keni kundërshtar të fortë si Anglia dhe mbrohesh në zonën e ulët, gjithmonë mundësitë për kundërshtarin janë më të mëdha, se din ta bëj diferencën një kundër ne, kualitetive në shprehje lojtarëve dhe mendoj që Shqipëria në pjesën e parë do të ka bërë këtë gabim. As shumë është mbrojt ult, saqë vështirë mi mbrojti një Anglie për 45 minuta pa të shënu gol. Në pjesën e dytë, në moment që pak mur zemër i formë Shqipëria dhe pas që munden me pas posedimin e topit, me bë tranzicion pozitiv, marrëdit e finalizimi, ndyshoj komplet çësia. Dhe mendoj të që është dashur, mos më respektu fare dhe të Anglia, mos më respektu, por u ditë që prap të poshtë Anglia. Qa, do është me sulmu Anglin? Jo me sulmu, po jo më mbrojt në atë zonë. Se kur mbrojt në zonën e ulët, Ata së ndirë që nësë jashtë në sfushës? Po, arsye pse. Ama mirë është më mbrojt zonën e mesit, apo zonën e ulët. Se çdo gabim që bëhet zonën e ulët pëson gol. Ndërsa zonën e mesit ke mundësi do të evitu problemin, ato më rështu. Po që kratë Anglis janë të shpejta e nërë. Unë të kuptoj. Nëse mbrohesh ti në zonën e mesit. Pra për të kuptoj, por tash nëse shohëm do të thotë, nuk ka mundësi pa marrë parasysh ne Anglibi pas posedimin e topit, sa kishte dikon 80 mos gabofsha me 20, aso ishte se nuk e di. 78 me 22, nëse nuk ka. Tash me pas posedimin e topit aty do të thotë se nuk është niveli as shumë dallimi madh është, por jo të paktën ti mos i pas posedimin e topit. Edhe do të thotë Shqipëria në farforme ndeshjet e fundit nuk ka treguar shënë lojë kreative. Ti jam realista. Shqipëria përveç se evropian që kualifiku, e kena po do të thotë edhe në ligë që luajti do të thotë situata shpejtëherë me goditje jashtë. Nuk ka shforcë në lojë kreative të mirë, ndërsa ajo çka Shqipëria mund të pas probleme në pas nesër. Mos e mendoni se ka letë me Andorën. Jo, këti kom po letër Andorën kam në poshtë dhe Shqipëria. Unë mendoj që pa marrë parasysh që Andorra nuk ka kvalitet, do ta ketë vështirë. Parasysh se vetë Shqipëria nuk e ka një broj në momentumin më të mirë. Nuk mundet broja me lujt 90 minuta. Për shkak të lëndimeve që ka pas, dhe ti nuk e keni sulmues me Lindaku, nuk e ka. Parasysh se është i lëndum dhe nuk e ka një sulmues te Peko Zuni është rikthy, por mendoj do të thotë që nuk